Nesër në gazetën Kosova e sot mund të lexoni apo zbardhë në prapaskenat e takimeve të Edi Ramës, Hashim Thaçit dhe Vučićit. Pse ideja për korrigjimin e kufive nuk është e Thaçit, por e kuzhinës së Beogradit. Skandaloze. Pse nuk reagoi kupola e drejtësisë kosovare për emërimin e një gjyqtari të inkriminuar në gjykatën kushtetuese? Ku është strukur ministri i drejtësisë që e ka gojën plot sundim ligjit? Si u bllokuan nga pushteti 700 milion euro të shitjes së ndërmarrjeve shoqërore? Lexojeni të vërtetën e gazetës nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova sot.